Përshëndetje, mësimin për ditën e sotme po fillojmë pak më ndryshe se herët e tjera. Kam këtu para jush një termometer për matjen e temperaturës së ambientit. Kemi gypin e termometrit i cili ka këtë lëngun e kuq, ku lartësia e tij më tregon në saj të vizimeve temperaturën e ambientit, pra unë e lexoj këtë termometer. Në njërën anë kam vizimet dhe këtu lart kam gradë Celsius, pra nëse unë lexoj vizimet në anën e majtë të gypit, unë e kam lexuar temperaturën e ambientit në gradë Celsius, ndërsa në anën e djathtë kam këtë shenjën e gradës dhe shenjën F. Çfarë do të thotë kjo? Keni dëgjuar ndonjëherë për grad Fahrenheit? Shkruhet shkalla Fahrenheit, lexohet Fahrenheit. Në klasat më të mëvonshme do të marrim edhe një lidhje që ekziston për kalimet ndërmjet grad Celsius dhe grad Fahrenheit. Gjithashtu do të marrim se përveç grad Celsius dhe grad Fahrenheit, kemi dhe grad Kelvin. Tani për tani, ne do të trajtojmë vetëm leximin e termometrit në grad Celsius. Si që vërejmë, duke parë vizimet në këtë anë, termometri ynë më shënon se në dhomën time këtu, temperatura është 22, presje 5 grad Celsius. Kjo është një temperaturë normale për stinën që jemi. Nëse unë dua të gjej temperaturën 10 gradë më shumë, pra 10 gradë sa do të spostojmë sa vizime lart, 10 vizime dhe ku do të shkoj? Pra kemi 22 presje 5 gradë Celsius plus 10 gradë Celsius, do të shkoj në numra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dhe unë pres të shkoj tek 32.5 gradë Celsius. Çfarë vëreni tjetër? Unë trajtova vetëm rastin kur nga temperatura ku ne jemi, rrisim temperaturën. Që mund të më thoni nëse dua të zvogloj temperaturën për shembul me 30 gradë Celsius? Çdo më ndodhë. Le të shohim njëherë strukturën tonë, tonë ndarjet. Këtu më shkon deri në 50 gradë maksimumi dhe këtu poshtë çfarë lexoni? Minus 40 gradë. Lexojmë edhe një 0 dhe po ta kthejmë në këtë pozicion termometrin, çfarë shikojmë këtu? Këtu kemi të ndërtuar boshtin e numrave. Pra, kemi 0, 0-ja në anën e djathtë të tij ka numrat pozitiv, të cilët vazhdojnë në këtë drejtim duke u rritur dhe në anën e majtë të tij ka numrat negativ. Nëse kujtoni ushtrimet që keni punuar rallën e kaluar, kemi patur për shembull ka qen 0-ja këtu, këtu ka qen një numër 7, edhe kemi thënë spostohem me 3 hapa mbrapsht. E keni bërë këtë për sa në ndarje? Për 3 në ndarje. Minus 3, 7 minus 3 shkonte tek 4. 4 minus 3 shkonte tek 1-shi. 1 minus 3 hapa, ku më shkonte? Minus 1 hap më shkon në 0, minus edhe 1 hap tjetër më shkon tek minus 1-shi, minus edhe 1 hap tjetër ku më shkon? Më shkon tek minus 2-shi. Pra, nga 7-ta me 3 hapa majtas, cilët janë në ndarje që dëshënojnë në bosht, janë 4, 1 dhe minus 2.
E njëjta gjë vlen edhe tek termometri ynë. Nëse unë dua të spostohem nga 22.5 gradë Celsius, që është temperatura e ambientit tim, me 10 gradë më ftohtë, them, me 10 gradë minus, çfarë do të bëj? Do të ecë me 10 gradë poshtë. Dhe ku pres të shkoj? Do të shkoj në 22.5 minus 10, pres të shkoj në 12.5 gradë Celsius, që më ndollet me prafërsi në këtë pozicion. Por, nëse do të kërkoj të spostohem me 22.5 gradë Celsius më pak, ku do të shkoj? Do të shkoj në 0 gradë. Nëse kërkoj të spostohem me 30 gradë Celsius, atëherë do të numëroj 30 në ndarje deri në arritjen e pozicionit të caktuar dhe e pres që ky pozicion të jetë negativ, pra temperatura të jetë me minus. Nëse gjendemi në një vend të ftohtë, në stinën e dimrit, temperatura është 30 gradë në 0. Pra, termometri do të shënoj këtu. Dhe unë do të thoja që temperatura është minus 30 gradë Celsius. Shënohet me minusin përpara, minus 30 gradë Celsius.